Pas mesazheve bomb çdo mëngjes, sot Ilir Meta bën gestin e pamenduar. Këto ditë ka menduar të mos e nis ditën me mesazhe politike kreu i shtetit shqiptar Ilir Meta. Ditën e sotme Ilir Meta ka shpërndar një foto në profilin e tij në Facebook, ku duket së bashku me bashkëshorten e tij Monika Kryemadhi dhe Bajramin nga Prevalla, i cili sipas kreut të shtetit i takon një çmim ndërkombëtar për kosin më të mirë që prodhon. Nëse do jepe një çmim ndërkombëtar, ku kush prodhon kosin më të mirë, nuk do të habitesha që në vendin e parë ta fitonte Bajrami këtu në Prevall. Edhe pse dikur mësues ai është rikthyer tani traditës shekullore të familjes së tij si blegtor, duke shkëlqyer me punën dhe produktet mjaft cilësore. I lumtur të njihja këtë njerëz të mrekullueshëm, shkruan Ilir Meta.